Edhe pse muaj janar ishte e paralajmëruar si kohë e bashkimit të deputetëve të rithemelimit dhe grupit të gazmend bardhit në një të vetëm, kjo nuk ka ndodhur, por sipas sekretarit e përgjithshëm të rithemelimit Flamur Noka, nuk ka asnjë diskutim që kjo do të ndodhë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i bashkuar dhe ky bashkim është qenë shtator. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i gjithë në aksion dhe ky aksion as ka ndalur as do të ndalet. Ka vetëm një moment në të cilin ne jemi duke e konkluduar dhe ky moment është bashkimi tërësor në struktura dhe në ekipin e Partisë Demokratike, pra ajo që kemi thënë vazhdimisht, fuzioni total në parti. Nuk ekziston as dikundi, as një hije e vogël dyshimi për bashkim. Me bashkimin e grupit të Bardhit dhe të Berishës, pritet që deputetët të dalin së bashku në teren, ku do të zhvillojnë takime intensive me qytetarët. Bashkimi i këtyre dy grupeve do t'i hap rrugë edhe Konfederatës, e cila synon bashkimin e çdo partie opozitare në një front të vetëm, i cili do të përballet me Partinë Socialiste në zgjedhjet e 2025-s.